Faithi vion të jetë izoluar nga dëbora dhe tashmë duket se shteti është dorëzuar plotësisht për hapjen e rrugës. Të njëjtën strategji ka ndjekur edhe pushteti vendor që ka përgjegjësinë mbi këtë segment rrugor nga qafa Thorës në drejtim të fshatit. Në periudhën më të bukur të vitit, kur Faithi mund të ishte një nga atraksionet turistike më të veçanta e të frekuentuara nga turistët vendase të huaj, ai qëndron i izoluar për vetëm 14 kilometra rrugë që është mbuluar nga 50 deri në 70 cm dëbor. Megjithatë, sfidën e dëborës ka zgjedhur ta marrë përsipër duke mposhtur në këmbë një vajzë 25 vjeçare nga Danimarka, e cila në këtë ditë të ftohta dhjetori zgjodhi të vizitoj lartësitë e Alpeve shqiptare. Pasi qëndroi disa ditë në Tiranë, ajo e shprej këtë dëshirë të miqtë e saj, por ata këshillojnë që të mos se nisë këtë aventurë tani në dimër. I thanë se rrugët janë të bllokuara nga bore dhe mundësia arritjes së qëndrimit në thellë gati janë të pamundura. Por Ria sfidoi këshillat e miqve të saj dhe u nisë vetme për në fshatin turistik të Faithit. Si itinerar ndoqi luginën e Dugagjinit në këmbë, në kushte të vështira të motit me bord dhe arriti destinacionin e saj. Vet Lugina Dugagjinit është një itinerar piktoresk në rrjedhën e Drinit që degëzohet me luginën e Shales së Shoshit e zgjatet përtej deri në fshatin Thethë. Ksenja, një turiste e natyrës, vjen posaçërisht nga vendi i saj për të vizituar Alpet e Shqipërisë, një bukuri natyrore e prezantuar tashmë në të gjithë globin. Por aventura e saj nuk ka përfunduar në Thethë, ajo ka kaluar në këmbë qafën e Valbonës dhe ka mbërritur në mbrëmjen e Krishtlindjes në Valbon dhe aty ka festuar me vizitorë të tjerë aventurierë të dimrit të ashpër. Por vajza aventuriere e natyrës ka sfiduar akoma duke mos fjetur në dhëmat e hotelit, por në çadrën e saj portative.